Edhe nga shkëputja nga Tirana, edhe shkëputja nga Prizrenit, kanë ndodhur me dy suksese të jashtëzakonshme. Kualifikimin në grupet e Europa Ligës me Skënderbeun dhe sot kualifikimin në grupet e Conference Ligës me Ballkanin. Këtë Tirana nuk e di çfarë ndodhi, se sot e kësaj dite nuk e kam kuptuar se çfarë ka ndodhur. Te Partizani është trumbetuar po themi dështimi i Dajës. Ka qenë një vit i suksesshëm, i paimagjinueshëm. Në momentin që morëm drejtimin e Partizanit, Partizani një vit më para në ndeshjen e parafundit shpëtoi nga play-outi. Gjysma e ekipit duke futur Trashin, që ishte një nga lojtarët më të mirë të kampionatit shqiptar, largohet bashkë me 4-5 titullar, bllokohet merkato e Partizanit deri në gjysmën e sezonit deri në janar. Dhe neve kemi luftuar deri javën e fundit për të marrë titullin kampion. Sigurisht për një tre mujsh nuk ishte rezultati ai që nuk ishte i duri, dhe gjithmonë quhet dështimit. Do të thotë që Daja nuk ka ndryshuar për 6 muaj, as nuk ndryshohet te Skënderbeu, por si duket kushtet kanë qenë më të favorshme për të arritur suksesin edhe nga faktorët e tjerë. Në Kosovë thotë kushtet janë më të favorshme. Jo, ndo thejë që presentaja ka pas... E tha në skuadrë që kam qenë më mbrapa, se ishe Skënderbeu, ishe pati suksesin. Jo, jo. Si ishe vetë në Kosovë. Pasi ka një nga Partizani dhe nga Tirana. Po pra, kushtet... Jo, thaj, kur i ka nga Tirana, shkova të Skënderbeu, në cilën dola në grupet Europa League. Dhe në basi i ka nga Partizani, shkova të Balkani, që ishtë u futa në grupet e Conference League. Duke sigur godet pak Tirana dhe Partizani për kushtet. Po pra, të këto dy skuadra, nuk ishe, unë nuk ndryshova, thaj, jam po aji, dhe unë jam i të njëtit mendim. Edhe Skënder Gega, tani që u largua, ka umbur dy ndeshje në minutë 93, 94, thoti. Pra, edhe kur në bizetimet që po bëja me Skënderin, të sutimet, që takojë të rëndjodhë, si që u umbe dy ndeshje tani në minutë 94, 95, do i fitosh dy ndeshje tje e minutë 94, 95, në që ose gjire shkojnë në shuzisht duhet. Por problemi është që a do kënë durimin ta të presin dhe atje, po themi sa ta shikojnë të tjene rezultate. Dhe po e lidhë me të lirë. Kam pasë mundësi të diskutoj dhe me të tjerë për këtë qështje. Janë disa trajnerë, Manush, kemi qef apo s'kemi qef neve, që ka një statur të caktuar në trajningu shqiptarë. Kur është Daja, kur është Daja, Skënder Gega, Josa, një grupë duro, tjerë me radhë, më kumëton? Dhe ta kam thënë dhe mërë pare, është luks shumë i madhë, që këta trajnerë që janë në mosh ideale për trajnuar, të jenë pa punë, mund të ndodhin gjëra, po themi që të iki, sepse iku Tokelli nga Chelsea, që i kje një budallik i madhë në kuptimin e... E diskutuar me radhë gjëra gjatë. Por ama, ne nuk e kemi luksin. Kjo, pa dashur të pengojmë ta djemë të ri, brezëri i trenerët, që duan të imponohen dhe të futën e tregët i e tjerë. Por, të më thënë, është luksin madhë, që të mos t'i kesh ta një plejat të tërë, dhe dhënë t'i hegjesh, t'i ekipin Balkanin, gjithësi, por të Partizani ka pas bështetjen e plot të presidentit, të drejtorit, të gjdoj gjë. Të trebujo që Partizani, më saro? Të jo, jo, po të them dhe këtë gjë. Presori ka bërë gjdoj gjë që ka dashur, dhe si presidenti Demi, si drejtori Olci Rama, e kanë lënë të bëjt gjdo zjedje të vetën. Dhe për këtë të garantoj, Manush. Gjithësi, ka bërë Olci Rama, se s'demaj, do ditë në pension me Dajel. Dhe... Thema dhe të gjë, edhe kur la Tirana të edhe, që iku të Skënderbeu, një është edhe Zotit Taka, e ka bërë të gjitha, ka pas dorë të lirë, bëjtë gjitho gjë të Skënderbeu. Pra, Profesor Daja ka pas lëtarë, dhe më thajmë që Partizani atë vit, parvasi se ishe i dënuar nga UEFA për Merkaton, ka pas ekip kampion është Manush, për mu. Lëtarë që ka pas Partizani, do ditë e kampion, lëtarë që kishte. Qërë. E do flisim ndryshe. Por... Oke, mi mirë, nërë të boli. Ne i referojme asaj që thaj. Gëzim pas taj i kushtrin, qëtën. Këtu nuk ndryshon vetëm njeri, ndryshon dhe si edhe janë për Jusi Manush. Sepse atë vit që duri Partizani kampion, nuk i ranë qa farë arbitrat. Dhe zakonisht, ekipet kampione këtu ke ne, për të shukosh me vëmëndje, ata e kuptojnë me erë se kush ekip do dali kampion. Dhe ndryshon si edhe për njerë. Kështu që, mos i gjykojmë vetëm një sezon si edhe njerëzore, ta gjykojmë gjithmonë kur edhe në halë. Se sot aji thot ka dalë pashkak, aji pashkak nuk delë. Aje ka një shkak, me 10 vetë nge ili, ca vendime janë dukur të qia, janë akumuluar 4 javë vendime të arbitrave,
nuk është Shner Gegan ata që marshon me fushën. Vetëm të themi një gjë. Ne shkarkojmë Shner Gegan dhe nuk është fundi botës se jemi mësuar me padrejësime të mëdha se kjo.